Rikthehemi përsëri, janë prezantimet e konkurrentëve përpara panelit të jurisë, është faza e parë e audicionit përpara antarëve të jurisë. Ne do të vazhdojmë garën tani, duke ju rikujtuar që të klikoni faqen tonë në Facebook, që është një nga faqet më të suksesshme interaktive me afro 200,000 fansa që e pëlqejnë. Ju që jeni këtu në sallë, keni bërë like faqen e X-Factor Albania? Kjo vajzë me këtë pamje ka që interesante. Unë quhem Joana Gjini dhe vinga Tirana. Sa vjeç? Jam 27 vjeç. Një tjetër konkurente në kategorinë mbi 23 vjeç që merret me se? Unë kam formim juridik, aktualisht jam asistent pedagoge dhe e përbashkëta midis muzikës dhe juridikut është rregull, pasioni për të thyer rregullat. Kështu që mendoj edhe muzika është një pasion i tillë. Joana, jam kurioze të dëgjoj se si do këndosh sot, uroj të shkoj mirë. Shumë faleminderit. Suksese dhe konkurrentëve të tjerë. Po të shoqërojmë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Unë quhem Joana Gjini, nga Vjen. Vi nga Tirana. Tiranë se lale. Qa do këndosh sot? Dhe jam 27 vjetë, do këndoj e Melisande Next to Me. Sukses. Faleminderit. Joana, ke një teknik zëri të mirë, edhe pse pak klasike. Duhet ta modernizosh pak. Ato lulet nuk i ke shumë R&B si në këtë, siç në këtë rast i kërkon te konga. Po prap, unë shoh potencial të ty dhe je shumë mirë për kategorinë No Limit dhe them mirë se vjen me një po. Faleminderit. Pak a shumë të njëjtën gjë dua të them edhe unë Joana, kështu që faleminderit po, për mua. Joana, vetë paraqitja jote, prezantimi yt në skenë, edhe fakti që ishe brenda këngës, si tha Albani, më bind që të ta jap një gjysmë po për sot. Faleminderit. Një Z dhe një vokal që mendoj që ka nevojë për një shkollë dhe shkolla e dur, besoj se është X-Factor. Po. Faleminderit. Faleminderit. The city let me out one night, pulled on the streets and neon lights, searching again. Përshëndetje. Nga vjen? Vin nga Gjakova. Shabun e mërë? Mirë te. A e mirë? Mirë, mirë. A e po gati? Oh, gati. Qa do me kënu? A price tag. Hajde, sukses e jepi. It's not about the money, money, money. And we don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price, the tag. And ain't about the, huh? Cha-ching, cha-ching, ain't about the, yeah. Ba-bling, ba-bling, wanna make the world dance. Forget about the price,
I will keep the price tag and take the cash back. Just give me 6 stream and a half stack, and you can keep the cost in the garage. And now that, yes, all I need are keys and guitars. And guess what? In 30 seconds, I'm leaving to Mars. Yeah, we're leaving across these unbeatable odds. It's like this, man, you can't put a price on a life. Kjo pjesa rapit ishte freestyle apo? Freestyle. Pjesa e rapit ishte freestyle nga ti? Po. Do të thënë që ke ambicie edhe për rap? Ashtu diçka po. Zëri jot është jo i pjekur, jo i sakt, jo i punuar, jo me eksperiencë. Me qënë se unë në të rast jam pak eftuar do të thëja po, sepse nuk do të thëja do t'jo. Pandere. Për sot nuk më mjaftoj, kështu që me shumë keqardhje më duhet të themi jo. Pandere. Për shtypja është pak sa e si përpajshme, Jona, vetëm nga një emocion që morëm tani, unë do të them po. Pandere. Vazhdojnë audicionet, mos harroni të bëni like, pëlqej faqen tonë në Facebook që ka arritur afro 200,000 fansa. Ju që jeni këtu në sallë, e keni bërë like faqen X Factor Albania në Facebook? Pavarësisht edhe vokalit tënd, potencës vokalit tënd, unë me shumë keqardhje të them për sot jo. Ti je një nga ato shembuj që po të këmbëngulësh, vjen përsëri deri në bootcamp, do të them po. Faleminderit. Unë kam pak frikë për ty, megjithatë unë kam shumë dëshirë që të vi një konkurrente nga Gjirokastra. Kështu që shpresoj që mos i zgënjesh Jurin që do të jetë me ty. Nuk ka emocion, je me pak sa mekanike në të kënduar. Gjithsesi, deri në bootcamp, unë mund të jap një mundësi, por më beso që të duhet punosh shumë, sepse jam i bindur që kaq nuk do mjaftoj që të vazhdosh më tej. Faleminderit.